Pa dyshim që aktivitetet kulturore janë ato të cilat këtë verë, por edhe se cilën verë tjetër e kanë pasuruar komunën e Ulqinit. Çdo herë flasim turizmi është ai i cili nga të cilit varen, por gjithsesi çfarë na plotson shpirtin janë aktivitetet të ndryshme kulturore, por edhe ato tjera zbavice, për cilat mund të flasim, mund të shijojmë edhe cilat janë komunën e Ulqinit aktive gjatë sezonit veror. Skena verore pa dyshim që është një emër i cili tani kur çdo herë që përmendet, njihet anë mban jo vetëm këtu në Ulqin edhe në Mal të Zi, por edhe përtej kufive të Malit të Zi. Do të flasim për përfundimin e skenës verore, do të flasim për një periudhë e cila në kalanë Ulqinit ka sjell ndoshta një frym pak më tjetër, ka sjell përveç asaj kulturës ka sjell edhe shumë çka njerëz të rinj, ndoshta ato të cilët kanë vizituar këtë pjesë të qytetit, por jo vetëm. Neve në studio është drejtori i Qendrës për Kulturë Musa Hoxha. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Faleminderit Musa dhe juve që jeni me neve në studio. Tani un thash çdo herë temat e kulturës janë ato të cilat na pasurojnë edhe na freskojnë shpirtin. Ne gjithmonë flasim për turizmin edhe këtë fluksin e madh të cilin e kemi në qytetin ton, por padyshim që një fluks shumë i madh është edhe gjatë periudhës kur organizohet skena verore. Jeni të kënaqur si institucion me përfundimin? Po, ishte vërtet një atë se shkotu që ishte një freski për turistët tanë, sepse si një vend të bregdetarë nuk ishte vetëm tja pareqesin vetëm detin turistëve tanë edhe jetën natës, por normal që edhe pjesën kulturore apo aktivitet kulturore për ta ishte diçka ndryshe. Sidomos edhe për turistët e huaj, të cilët vijnë nga shtetet e ndryshme, të cilët kanë qejf ta njohin edhe kulturën ulqinake, për ata ka qenë diçka shumë interesante. Skena verore ka mbaruar, mund të them me sukses, të vitit njësej, të vitit 2019-2020. Këtë vit kemi pas rrëth një muaj dit, mund të them nja 2-3 dit kanë qenë të shprasta nga i muaj 18 korriku dhe 18 gushtit, kështu që jam i kënaqur me skenën e verore. Një muaj plot aktivitetet të ndryshme, nga përurime librash, nga shfaqje teatrale, nga koncerte, e shumë çka. Mund t'i përmendim ndoshta vetëm disa nga ato të cilët kanë karakterizuar? Ishte ajo që ne, dhe më thënë, skenës verore nuk i kemi ikur traditës, me qenë se shumë herë ishme në figu që skenë verore ta ndryshoj pak atë kahjën e saj, por ishë pak e vështirë, sepse kemi thënë që ose ta lajmë skenë verore se si shka qenë, apo ta ndryshojmë dhe bëjmë më shkurt, ta bëjmë më pak aktivitete. Tu kanë qenë disa dileme dhe që të ne i kemi marë parësysh, por kemi lënë që edhe këtë vitë skenë verore të zgjasë një muaj ditë, sepse brenda të bëjmë skenë verore 7 ditë për cilë turistët të bajnë. Për ato të cilët janë vetëm ato 7 ditë në Ulqin. Kur thëmë skenë verore të herën, pak të ishë një muaj për ato turistët të cilët kanë qeftëm edhe dhe për këtë arsye kemi pas aktivitet të ndryshme, si që ishë libri, apo teatri edhe muzika, kënga e tjerë. Të ashti ne normal që edhe vitin e arshëm presim që të bëm një disa aktivitet të ndryshme në skenë verore, të përgatitur mirë, dhe dua në këtë rast të falenderoj Komunën e Ulqinit dhe organizatën turistike, me qenë se vetëm këta dyat ishin sponsorët e skenës verore. Ministria e Kulturës këtë vit nuk na ka sponsoru asë një cent, sepse nuk e di bugjetin ndoshta i ministrisë nuk ka qenë i përgatitur për të japë, për të hyrë në program për skenë verore, dhe ne nuk kemi mujtë me konkuru, faktikisht kemi konkuru, por nga ka njëhet të gjitha projektet, Ministrej ka njëhet poshtë, dhe nuk kemi pas përkrajnë nga Ministrej e Kulturës. A dhe për një aktivitet që është i përviqë? Po, dhe më thanë, jo vetëm për skenë verore, por i ka njëhet të gjitha projektet të institucioneve të cëtë ka një konkuru atë muaj, dhe tani ka hapë Ministria këtë konkursin për projekte, por të ashti ishë vonë për të konkuruar për skenë verore, nëma që jemi duke konkuruar për aktivitet tjera.
Për këto një muaj në komunën e Ulqinit kemi thënë është ringjallur jeta kulturore, ka sjell diçka ndryshe nga ajo se çfarë jemi mësuar, apo edhe çfarë, cilat mësime i marrim ne nga ato të cilët vinë tek ne e janë emra shumë të mëdhej. Faktikisht ne kësaj herë kemi paraqit ose kemi ftuar disa emra shumë të njohur, siç është Manjola Nalbani për herë të parë në skenën verore. Dhe ku normal që turistëve tan dhe qytetarëve tan është paraqitur me këngë si shqiptare, por ashtu edhe këngë të huaj. Dhe ka qenë natë shumë e bukur. Normal që ka bizotruar më shumë në skenën verore, ka bizotruar më shumë muzika, sepse për këto 3 vite të cilat jam si organizator dhe si drejtori i këtij institucioni, kam vënë re që më së shumti muzika është ajo që tërhek të gjitha ato turistët që të vinë dhe ta shijojnë skenën verore dhe për këtë jemi bazuar më shumë tek muzika, sepse muzika nuk ka gjuhë. Ndërsa teatri dhe libri janë pak a shumë të kufizuar, sepse në teatr normal që do të ketë, ose do të ketë ato personat dhe të cëtë e njohin atë gjuhë, a kuptan edhe që se ishtë një gjuhë shqipë, do të ketë vetëm shqiptar, edhe nuk ishtë për ato një turist dhe huaj, kurse muzika ishtë e përgjishme, dhe si që ka një gjuhë tingullin, ashtu ka qenë për zonat plot. Kjo ka qenë një gjë mirë që ne, me të vërtet, gjatë këtyre 2-3 viteve të fundit kemi përfshirë më shumë muzikën në skenë verore, ku edhe për atë ka pasur edhe sukses me anë të shikueshmërisë, normal që nuk ndanë edhe teatri edhe libri, por gjithmonë muzika ka bizotruar pak më shumë se ato dy tjerat. Normalisht që mund të them përpos Manjolës, normal që kemi pasur edhe se ishte pyetja kush ka qenë prezant në skenën verore, normal për posë Manjolës kemi pas edhe teatrin nga Prizreni, gjithashtu edhe profesorët të shkollës muzikës nga Prizreni, ku ato kanë formuar një grup shumë të mirë dhe kanë bërë një aktivitet shumë të bukur në skenën verore. Gjithashtu kemi pas Ramazan Pekun and Friends, për herë të parë shkolla muzikës ishtë paraqitur, shkolla muzikës Ulqin ishtë paraqitur me fëmijët dhe profesorët e saj, ishtë paraqitur në skenën verore me një program balet apo me nxënësit, por edhe me profesorët, ku janë paraqit turistëve tanë. Kemi pas muzika Evergreen, kemi pas muzikë të filmit, në ata fundit ishte Ojo që sklat, më të vërtet ka qenë një natë shumë e bukur, dhe të shti kemi pas edhe përrimi librash, Alketa Visliu, nuk e di, shumë ka, aktivitete ka pas të ndryshme, kemi pas me qenë se ishë regional, kanë qenë edhe nga Bosnia, kemi pas edhe nga Podgorica. Jeni munduar që të gërshëtoni shumë çka në një muaj aktivitete kulturore? Po, do me thënë, ka qenë një përbërje e interesante, apo zjedhje e teatrit, librit edhe muzikës. Kështu që jemi mundu që të përfshim të bëjmë edhe normal qefin edhe qytetarëve të Kosovës, edhe shqiptarëve të Shqipërisë, por edhe të Bosnjës të cilët kanë qenë aty edhe gjithashtu edhe qytetarëve tanë e Malezi. Çdo herë fokusoheni që të jetë pak a shumë me këtë arrisin që të ketë edhe muzikë, do të thotë muzikë, teatër edhe libër, por edhe diçka që ka tjetër të bëjë me kulturën. Sa është e vështirë për një institucion që çdo herë sjell diçka të re, sjell një emër të ri. E di që nuk është larg as Shqipëria, por as Kosova, po gjitha këto duhen të kombinohen për një muaj që të ketë një program për shumë këngë, jo vetëm për një grup vizitorësh. Nuk ishte vështirë, por dhe sa i keni mjetet. Kur nuk keni mjetet, atëherë është e vështirë. Ishë shumë e thjeshtë, dhe sa i keni mjetet, mund të bëjmë edhe mund të thrasim këndon. Por kur nuk keni mjetet, se duhet të kalkulojmë se kënd mund të thrasim edhe se sa mund të bëjmë të madhe këtë skenë. Ishte shumë e letë kur brenda, se skenë verore zetë një muaj ditë, edhe për të bërë një aktivitet një muaj ditë nuk ishe lejtë. Për të bërë një aktivitet një natë, me një shumë të asaj një muaj, atë e shumë lejtë.
sepse i ke gjithë ato mjetet të cilat ti mund të bësh çdosh. Për atë kalkulimi për ato një muaj ditë, jo kë mund vi, jo kë kë kaq kushton, jo kjo. Unë person i cili nuk kam qef të laj borxhe, kam qef që me ato mjetet aq sa kam ti shli obligimet e mia. Edhe normal që ti pasardhit më thënë s'kam qef të laj obligime, kështu që mundohem që me ato mjetet se çka kemi të krijojmë diçka. Normal që ka pas vite që kemi pas edhe emra dhe emra të mëdhenj, si që edhe Kastrioti, Kastriotusha, edhe normal që kemi pas edhe ndoshta buxhetin më të madh. Edhe kemi pas edhe normal edhe aktivitet pak më të mëdha, por tani tan nga ana materiale varet edhe aktiviteti. Por duke u bazuar në ata dhe duke referuar që këto dy vite, ky vit edhe viti i kaluar ishin vit pandemik, edhe shumë çka ishte e kufizuar, ndoshta edhe ishte e kuptueshme që të jetë edhe sa i përket vizitueshmërisë, por edhe shumë çka tjetër. Në fakt edhe nuk e kemi prit një sezon që a do jetë, edhe nuk do jetë. Me pikë pyetje. Edhe për atë arsye nuk kemi semi për hapur edhe shumë. Domethënë ka qenë pak e vështirë edhe të vendosë edhe a do mbahet, a s'do mbahet. Sa herë jo, do të ketë festivale, nuk do mbahen festivalet, do mbahen festivalet. Me këto kushte, me ato kushte. Dhe tashti ne kemi vendosur që ta bëjmë festivalin, por me një kaq mjete dhe me aq mjete jemi nisur. Normal që vitin e kaluar ka qenë ajo në vitin 2020, kur ka qenë, siç ka qenë kufi të mbyllur, ditën në fund më kanë thënë ndale festivalin se nuk mund ta bësh festivalin. Janë gjëra shumë të vështira në kohën pandemike dhe mendojshë që mos të ndodhë kjo prep edhe këtë vit. Po normal që situata ishtë pa që në fund që do jetë e mirë edhe pastaj kemi vazhduar. Po normal që për me bëj një festival nuk mund të vendosim 5 dite fundit kush do jetë në program, por normal që duhet vendoset një muaj më përpara. Për të rësua aktivitetin një mujor, nuk ishte letë për të organizuar, normal që janë ato anët financiare, por edhe aja kohore. Më tregoni pak tani që të flasim u përfundua, ju jeni të kënaqur si institucion me skenën verore, po në periudhën e ardhshme, ndoshta këto ditë fundit të gushtit, e besoj që është pushim, por shtatori është këtu, është afër në Troketë Mëzdere, çka planifikon Qendra për Kulturë? Tash sa vite jemi duke organizuar festivalin ndërkombëtar të folklorit. Gjithmonë kemi organizuar në mes shtatorit apo në diku nga pjesa e dytë e shtatorit, ku 13 deri 14 shtete të ndryshëm vinë në Uqin dhe prezantojnë muzikën, këngën, vallën, veshjen e tyre. Dhe këtë vit po ashtu kemi planifikuar të organizojmë, por nuk e di se çka do të ndodh me anën epidemiologjike, apo do jemi të mbyllur në atë kohë apo s'jemi, kështu që ftesat janë dërguar dhe presim që kjo aktivitet të vazhdojë. Normal që zgjatja e sezonit turistik do të jetë shumë e mirë, ta kemi edhe gjysmën e shtatorit, edhe ti prezantojmë edhe këtyre turistëve tanë që janë në qytetin tënd një diçka të bukur, edhe mendoj që festivali folklorik është diçka shumë e bukur për atë kohë. Kështu mendoj se ajo do të ndodhë në mes shtatorit, do të kemi një korodram të cilëve kemi përgatitur, edhe kemi dashur ta shfaqim në Qershor, pastaj kemi dashur ta shfaqim në Korrik, po u ba pak si vonë, pastaj do e kemi lanë që në shtator të asfaqim korodramen Floçkën e Detit, të që e kemi përgatitur bashkë me Edinën Mustafiq, dhe mendoj se kjo do të përmbyllet shtatori me këtë aktivitet. Pastaj normal që do fillojnë aktivitet e fëmijëve, të cilët është teatri i fëmijëve, pastaj do shohim. Shumë çka bukur për ato të cilët e adhurojnë artin, edhe për periudhën ardhshme. Po normal, besoj se do tjetë një muaj i bukur, por shpresojmë që na mbajnë kohat, kemi turist,
edhe mos ta mbyllim. Normalisht kjo është ajo të cilën më duket që kohën e fundit secili nga banorët e Ulqinit këtë është duke edhe u lutur që të kemi shëndetjen edhe mos na mbyllin kufit. Unë falenderoj dhe ju dëshiroj shumë punë të suksesshme, edhe që ndave kohën me shikuesit e televizionit të UTA, ishte kënaqësi për neve. Faleminderit edhe ju për ftesën. Folëm pak për aktivitetet kulturore, për skenën verore, për asë çfarë planifikon Qendra për Kulturë. Me neve në studio ishte drejtori këtij institucioni, Musa Hoxha.